Drejtoria Kulturës, sipas drejtorit Adam Morina, tashmë është me një varg aktivitetesh. Dhe tashmë ai njoftoi se sot ishte edhe java bibliotekave, si dhe aktiviteti me faktin se biblioteka rajonale në Prizren po vendoset tashmë tek ishë zyrat e subjekteve politike, tregon ai. Gjatë kësaj jave mund të funksionalizohet biblioteka në vendin e ri, po ashtu edhe punimet në shtëpinë e kulturës e Gjema Ili Berisha, thuja që tani më edhe kanë filluar. Përveç kësaj, ju, si që keni pa për mes edhe medjeve dhe keni përcjell nga afër, e dini se dje kemi pasur një takim në vizitë të Ministrin e Kulturës dhe Sportit, zotin Hajrulla Çeku, ku kemi biseduar për shumë projekte për Prizrenin, të cilat i kemi të, në vazhdimësi dhe projekte të reja të cilat na presin në vitin në vijim. Megjithatë, përveç asaj, sot kemi pasur edhe një mbledhje, një edicion të 19 që është organizuar java e bibliotekës në salën e kuvendit komunal në Prizren, që kanë marrë pjesë disa biblioteka të qyteteve, duke u nisur nga drejtori i bibliotekës kombëtare zoti Gajraku, pashtu patëm bibliotekës nga Malisheva, nga Gjilani, nga Ferizaj dhe disa vendet e tjera që ishin pranishëm në kuvendin komunal në Prizren. Po kështu ai tregon edhe për faktin se tashmë po punohet edhe në stadiumin e qytetit, si dhe në salën sportive së Zahir Suroi, e po kështu edhe në stadiumin e Zhurit. Në qendrën sportive së Zahir Suroi thua jemi në fazën mesatare, më thënë fazën e fundit të punimeve, nga që është bën një punë e madhe aty në qendrën sportive, po presim që edhe në këtë fazën e dytë punimet janë duke vazhduar dhe do të vazhdojnë. Dhe jemi shumë optimist që me një mbështetje të madhe që kemi nga kryetari dhe në një mbështetje që mund të na jepet nga Ministria Kulturës, ne po planifikojmë që edhe këto punime të përfundojnë në qendrën sportive së Zahir Suroi, po ashtu edhe në fusha tjera sportive, siç e kemi stadionin Përparim Thaçi, që shumë shpejt edhe aty pritet nis faza e dytë edhe projektimit edhe të fillimit të punimeve. Tereni sportiv apo fusha sportive në fshatin Zhur, ju e dini që është duke vazhduar punimet atje dhe jemi në përfundim të fazës e parë dhe për të kaluar në fazën e dytë. Dhe po ashtu edhe ne si DKRS jemi të gatshëm që të fillojmë me fazën e dytë të punimeve dhe fusha tjera po ashtu sportive, terene sportive të vogla do të kemi gjithsesi edhe në Gjone do të jetë një teren sportiv ku ndoshta brenda 2 muaj do të përfundojë edhe ajo pjesë e punimeve. Drejtoria Kulturës u tha se me aktivitetet e caktuara është në pregaditje edhe për aktivitetin e ditët e Naimit, që është manifestim me karakter ndërkombëtar i organizuar në Tetovë, e finalja mund të bëhet këtë vit në Prizren.